Shikuese e abcnews ju përshëndes të gjithëve, jemi bashkë në të transmetim të drejtë për drejtë në lajmet orës 19, ku do të jemi bashkë me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Do ta nisim të edicion me një lajm, me një zhvillim të minutës së fundit. Ka ndëruar jetë një pacient 68 vjeçar nga Gjirokastra nga COVID-19. Por për më tepër informacione, ne do të kemi në këtë momente një komunikim të drejtë për drejtë me kolegun Orges Sako. Orges, të përshëndes. Orges, më dëgjon? Po të dëgjoj, Fabil. Atëre, është një 68 vjeçar i cili ka ndëruar jetë teksa po transportohej nga spitali drejt banesës së tij apo jo? Po, është rasti i parë në Gjirokastrit, desha të thosha, është identifikuar që në datën 20 maj ka qenë në spitalin infektiv në Tiranë pasi vuan nga sëmundjet seroze, sëmundjet të cilat për fat keq me sa info që kemi ka qenë shkaktari i cili ka ndëruar dhe jetë. Vetëm gjatë ditës së sotme ai është nxjerrë nga spitali infektiv në Tiranë me autoambulancë për të transportuar deri banesës së tij në Gjirokastër, por për fat keq gjatë transportit ka humbur jetën dhe pikërisht në aksin rrugor të Lushnjës drejt Gjirokastrës, sipas informacioneve që kemi. Ka qenë një rast i parë, desha thosha e ka marrë infektimi në Tiranë, në datën 11 qershor është bërë publike dhe është konstatuar në bazë të medias pas tamponeve të bëra nga spitali infektiv në Tiranë ku rezultoi i prekur me Covid. Ndoshta tani do të presim për të parë se si do të procedohet me trupin e viktimës, pasi aktualisht po flasim, ambulanca ndodhet në qytetin e Lushnjës sipas informacioneve që kemi. Orges, sa ditë ka qëndruar i shtruar në spitalin infektiv 68 vjeçari? Po, siç ta thash, ka që prej datës 20 maj i shtruar në repartin infektiv pasi vuante nga sëmundjet seroze. Ka pasur edhe të tjera shoqëruese. Por në momentin që mjekët kanë marrë vendimin që 68 vjeçari të dërgohen në shtëpi, si ishte gjendja e tij shëndetësore? Sipas informacioneve që kemi, me kartel që ai ka dalë në spitali infektiv në Tiranë, ka dalë me një gjendje të kënaqshme dhe nuk dihet ende shkaku se cili ka qenë që ka marrë jetën 68 vjeçarit nga Gjirokastra në aksin rrugor të Lushnjës drejt Gjirokastrës. Kjo mbetet për të vërtetuar dhe fal ekspertizës që do të bëhet në trupin e tij për të nxjerrë shkakun e vdekjes së tij gjatë transportit për në Gjirokastër. Ndërkohë, Orges, nuk e di nëse ke informaciona, a di se ku është infektuar 68 vjeçari me COVID-19? Është infektuar pikërisht në spitalin infektiv në Tiranë, ka qenë rasti i parë nga qyteti Gjirokastrës, i cili ka marrë virusin në spitalin infektiv në Tiranë, pasi nuk ka pasur të prekur se ka qenë i shtruar në spitalin e Gjirokastrës, po ka ikur drejt Tiranës për të mjekuar, për të shëruar, pasi vonte nga sëmundjet e tjera. Siç e tham, është infektuar në Tiranë pas tamponeve që janë bërë në spitalin infektiv të Tiranës. Orges, unë të falenderoj për këto informacione që përcjellën në këtë rrjet drejt për drejt. Është një rast në fakt i cili kërkon më tepër sqarime edhe nga autoritetet përkatëse, nga Ministria e Shëndetësisë për të kuptuar se cila është arsyeja e ndërimit të jetës të 68 vjeçarit dhe pse ka dalë nga spitali ndërsa nuk ka qenë ende i shëruar. Megjithatë, do të shohim se çfarë sqarimi do të marrim nga Ministria e Shëndetësisë. Ne do të vijojmë të flasim për situatën e COVID-19 në vendin tonë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, në total që nga fillimi i pandemisë kanë humbur jetën 43 persona nga koronavirusi. Zyrtarisht, viktima e fundit është një 70 vjeçare nga Durrësi. Sipas autoriteteve, sot janë konfirmuar 53 raste të reja, duke konstatuar përhapje të virusit edhe në qytetet e paprekura më parë si Pogradeci dhe Përmeti. Ndërsa ka një shtim të pacientëve të shtruar në spitalin infektiv, duke përfshirë edhe moshat e reja, 30-40 vjeç. Edhe këtë të shtunë, për të 5 ditë radhazi, koronavirusi shkakton viktima në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë raportoi se viktima e fundit është një 70 vjeçare nga Durrësi, që ka ndruar jetë në spitalin infektiv. Në total, që nga fillimi i pandemisë janë shënuar gjithsej 43 viktima. Sa kaq, në 24 orët e fundit kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 53 qytetar, nga 320 të dyshuar që janë nënshtruar testimit, kryesisht raste të reja, si dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më herët pozitiv. Numrin më të madh të këtyre rasteve ka Tirana me 26 të prekur. Për herë të parë shënohen raste me Covid në Pogradec dhe Përmet, përkatësisht me 3 dhe 1 rast. Numër të lartë të prekur i zhvillion të shënojë Shkodra me 6 raste, 5 raste në Krujë, 4 në Vlorë, 3 në Patos, 2 raste në Kukës dhe Lezhë dhe 1 rast në Durrës.
Në raportimin e të dhënave të 24 orëve të fundit, Ministria e Shëndetësisë theksoi edhe problematikën e shtrimeve të reja që kanë nevojë për trajtim spitalor, duke përfshirë edhe moshat e reja, 30 deri në 40 vjeç. Aktualisht në shërbimin infektiv po marrin shërbim 63 pacient, ku 7 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar. Ndërkohë në vendin ton, aktualisht janë 722 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Autoritetet shëndetësore një thirrje të posaçme ja kanë drejtuar familjarëve që kanë të afërm në spitale, të shmangin sa më shumë vizitat në këto ambiente. Si kundër e mësuam dhe në kronikën që sapo ndoqëm, janë prekur nga COVID-19 edhe 2 zona të gjelbra. Në Pogradec janë infektuar 3 punonjës të konsultorisë së fëmijëve në këtë qytet. Një rast pozitiv me COVID është konfirmuar për herë të parë edhe në Përmet. Koronavirusi përhapet dhe në 2 qytete që deri më sot konsideroheshin të gjelbra. Covid prek për herë të parë Pogradecin. Të infektuara rezultojnë 2 infermiere dhe 1 mjeke e konsultores të foshnjave. Burimet e abcnews tregojnë se një prej infermiereve pak ditë më parë ka takuar vajzën e saj që jeton në Tiranë dhe dyshohet se ajo mund të ketë qenë burimi i infektimit. Të treja punonjësit një ditë më parë shfaqën temperaturë dhe pasi u morën tamponët, përgjigjet dolën pozitive. Mësohet se konsultoria aktualisht është mbyllur. Një tjetër qytet i paprekur ishte edhe Përmeti, por këtë të shtunë u shënua dhe rasti parë me Covid. Ai është një 60 vjeçar i cili para 4 ditësh ka marrë pjesë në një festë në fshatin Qershor. Aty ka qenë dhe një punonjës policie nga Përmeti që punon në Elbasan. Ky fundit dyshohet se mund ta ketë infektuar, pasi para 2 ditësh u konfirmua dhe ai pozitiv. Në Shkodër këtë të shtunë u raportuan 6 raste të reja me koronavirus. Në total, në Shkodër ka shkuar në 222 numri të infektuarve me COVID-19. Gjatë ditës së sotme kemi të infektuar dhe një pacient në Spitalin Rajonal të Shkodrës, po ashtu edhe një punojëse të gjykatës së apelit të Shkodrës. 4 të tjerët janë persona kontaktit të prekurve të mëparshëm. Edhe në qarkun e Fierit janë konfirmuar sërish 3 persona me Covid. Ata janë nga Patosi, mes tyre dhe një fëmijë. Të 3 janë të afërm të një zonje që ka qenë shtruar në spital në Tiranë dhe dyshohet se ajo i ka infektuar. Për momentin gjendja e tyre shëndetësore është stabilizuar dhe ata janë karantinuar në banesë. Fshati Peshtan gjithashtu është një ndër vatrat më të reja në Fier. Vatra e infekcionit me koronavirus këtu në fshatin Peshtan po zgjerohet me ritme të shpejta. Megjithatë, kjo nuk i ka penguar banorët të kryejnë aktivitetet e tyre të përditshme, duke mos ruajtur distancimin social. 7 është numri i personave të prekur të konfirmuar brenda 3 ditëve, të gjithë pjesë e kontakteve të gruas së moshuar. Kujtojmë këtu që moshuara me herët ka qenë shtruar në Qësutë në Tiranë, ku dyshohet se ka marrë dhe virusin. Siç duket nga pamjet në këtë fshat ka pak njerëz që lëvizin në rrugë. Disa thonë se kanë frikë, të tjerët nuk duan t'ia dinë. E frikshme. Ne nuk kemi dalë jashtë. Si jashtë? Territorit. Ne rrim mal. Kurse brenda nëpër automjete njerëzit janë totalisht të shpenguar, të shumt në numër dhe pa maska mbrojtëse. Rastet e reja me koronavirus janë regjistruar edhe në Vlorë. Këtë të shtunë rezultojnë të infektuar 4 persona dhe janë familjarë të prekurve të mëparshëm. Ndërsa në Krujë të prekurit nga Covid janë shtuar me 5 të rinj. Ata sipas burimeve të abcnews janë të afërm të konfirmuarve të disa ditëve më parë. Ndërkaq dhe në Durrës është shënuar një rast i ri, por dhe ai person kontakti të infektuarve të mëparshëm. Parlamenti Evropian miratoi me 532 vota pro amendamentet e rezolutës së eurodeputetit Tonino Picula mbi integrimin e Ballkanit Perëndimor, në të cilin Shqipërisë i kërkohet të përmbush 15 kushte përpara fillimit të negociatave. Në to janë miratimi i plotë i reformës zgjedhore, funksionimi i gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë, si edhe një vendim mbi ligjshmërinë e zgjedhjeve vendore të 2019-s. Rrugëtimi i Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian nuk do të nisë nëse vendi nuk do të përmbush më parë 15 kushte të domosdoshme për vendet anëtare. Mbrëmjen e të premtes, Parlamenti Evropian votoi në tërësi dhe amendamentet e rezolutës së eurodeputetit Tonino Picula mbi integrimin evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku specifikisht Shqipërisë i kërkohet të përmbush 15 kushtet e Bashkimit Evropian para konferencës ndërqeveritare para fillimit të negociatave. Rezoluta kaloi me 532 vota pro, 70 kundër dhe 63 abstenim. Në rezolutën e Parlamentit Evropian,
Kushtet nuk janë të specifikuara, duke qenë se ato janë bërë publike nga vendimi i Këshillit të Ministrave i Bashkimit Evropian të 24 marsit, të aprovuar edhe nga liderët evropian. Përpara se Shqipëria të ulet në konferencën ndërqeveritare për fillimin e negociatave, do duhet të miratojë plotësisht reformën zgjedhore, sipas rekomandimeve të OSBE-ODIR, të sigurojë zbatimin e vazhdueshëm të reformës në drejtësi, përfshirë funksionimin e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë, të finalizojë ngritjen e strukturave të specializuara kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, të rishikojë ligjin e medias në lidhje me rekomandimet e fundit të Komisionit të Venecias, të ketë procedime penale kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve që nuk kanë kaluar vettingun, të nisë procedimet penale kundër atyre që janë akuzuar për shitblerjen e votës dhe të ketë një vendimarrje finale për ligjshmërinë e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit 2019. Ky është një akt i rrallë dhe i fortë politik për Parlamentin Evropian, që përgjithsisht i kundërvjihet shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, por në këtë rezolutë theksohet se dështimi i Këshillit Evropian për të hapur negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në qershor të vitit 2018, qershor të 2019-s dhe tetor të 2019-s ka patur një efekt të dëmshëm për zgjerimin. Sekretari i Marrëdhënieve Ndërkombëtare në Partinë Demokratike, Arben Kashau, shprehet se vendimi i Parlamentit Evropian duhet të trondisë qeverinë shqiptare. Në një intervistë për abcnews, Kashau thotë se kjo është hera e parë që Parlamenti Evropian shpreh një qasje kaq të ashpër ndaj Shqipërisë. Një vendim që duhet të trondisë qeverinë shqiptare, e lexon Arben Kashau, sekretari i Marrëdhënieve Ndërkombëtare në PD, votimin e së premtes të Parlamentit Evropian, që kërkon plotësimin e 15 kushteve nga ana e Shqipërisë përpara konferencës së parë ndërqeveritare. Është një lajm shumë i keq për Shqipërinë, është në vazhdën e lajmeve të këqija, është në kronikën e lajmeve të këqija të herpashershme që kjo qeveri ka shkaktuar në raport në marrëdhënie me procesin e integrimit të Shqipërisë, duke u shndërruar në një qeveri armike të procesit, duke i shtuar, duke i dhënë trajta okulte agjendës së saj për integrimin evropian të Shqipërisë. Është një lajm për të mërzitur shumë, është një lajm që duhet shkaktonte tronditje në Tiranë. Rezoluta në finale mori edhe më shumë vota se sa kur u miratua në parim, duke treguar një qasje më të ashpër të Parlamentit Evropian kundrejt Shqipërisë. Është hera e parë, paktën për sa kujtohem për shumë kohë, mbi 15 vjet, për këtë e them me siguri, është hera e parë që Parlamenti Evropian bën një qasje më të ashpër, me tone më të forta për Shqipërinë. 15 kushtet hapen përpara konferencës parë, po pas konferencës parë nuk kemi hapje kapitësh negocimit nëse Shqipëria nuk i realizon këto 15 kushte. Sipas Kashaut, hapi pas për integrimin nga ana e Parlamentit Evropian është marrë pas raporteve jo progresive që kanë lexuar eurodeputetët sa i përket kushteve. Si deputetët që kanë propozuar amendamentet dhe deputetët që i kanë votuar, deputetët evropianë që i kanë votuar amendamentet, janë nxitur nga raportet të cilat ata administrojnë, kanë tavolinë e tyre për arritjet e kësaj qeverie në raport me procesin. Arritjet e kësaj qeverie në raport me procesin janë mos arritje. Pra qeveria në vend që të ketë arritje për procesin e integrimit evropian, prezanton mos arritje. Nuk do flitej për 15 kushte, nëse do kishte vullnet nga qeveria, t'i plotësonte ata. Edicioni kërkoi një reagim edhe nga numri 2 Partisë Socialiste për këtë vendim të shumicës së eurodeputetëve. Preferojuni zëdhënëses Komisionit Evropian, zonës Pisionero dje, që mënyra e formulimit ku ti citon Këshillin, por e citon gabim, nuk ka asnjë problem, e rëndësishme është që nuk është rezolut, po është një raport. 3/4 e Parlamentit Evropian mbështet të ardhmen europiane të Shqipërisë, të Kosovës dhe të vendeve tjera. Ky raport i Parlamentit Evropian do të kalojë tashmë për vendimarrje në Këshillin Evropian, që do të vendosë nëse do të qëndrojë vendimit të marsit, që qeveria shqiptare të plotësoj fillimisht 5 kushte përpara mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare e më pas 10 të tjera përpara hapjes së kapitujve për negocim. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste ka komentuar 2 opinionet finale të Komisionit të Venecias për emërimin në gjykatën kushtetuese dhe paketën antishpifje. Tauland Balla tha se shkarkimi i presidentit nuk është qëllim në vetvete. Ai citoi para mediave paragrafët që mbështesin qëndrimet e deritanishme të qeverisë, ndërsa u shpreh se do të reflektohet për reformimin e Amas.
Në raportet finale, Komisioni Venecia si dha të drejtë presidentit Meta për emërimin e gjykatën kushtetuese dhe gazetarëve për antishpifjen. Megjithatë, në një dalje të posaçme, numri 2 Partisë Socialiste, në të dy opinionet lexoi pjesë që përkrahin pretendimet e deritanishme të qeverisë. Opinioni lidhur me çështjen e emërimeve në gjykatë kushtetuese e thotë qartë që ka një vakum dhe në lidhje me aktin e presidentit për të mos i ofruar betimin një antari të zgjedhur në mënyrë ligjore. Komisioni Venecia sugjeron që kjo çështje të zgjidhet përmes ndryshimeve në kushtetutë. Ndërsa për paketën antishpifje, Balla solli një fragment që e quan të nevojshme iniciativën për rregullimin e medjave. Opinioni përfundimtar i Venecias i miratuar dje thotë: problemet e identifikuara nga autoritetet shqiptare objekti i rregullimit juridik janë serioze. Kur bëhet një ligj, ligji bëhet për të rregulluar disa probleme. Disa sanksionet justifikueshme të ligjit administrativ mund të jenë dobishme për të luftuar abuzimet në fushën e medjave audiovizive. Megjithatë, duket se opinioni i Komisionit të Venecias ka lëkundur vendosmërinë e Partisë Socialiste për të shkarkuar presidentin. Shkarkimi i presidentit të Republikës nuk ka qenë qëllim vetvete. Por duhet kujtoj që shkarkimi i presidentit nuk kërkon thjesht dhe vetëm 94 vota në Kuvendin e Shqipërisë, por kërkon edhe një certifikim nga ana e gjykatës kushtetuese. Dhe në këtë këndvështrim ajo që është më shumë e rëndësishme për ne është të kemi sa më shpejt një gjykatë kushtetuese. Në adresim të problematikave të ngritura nga ekspertë të Venecias për ligjin që prek mediat, Balla tha se tani më ka nisur puna për reformimin e autoritetit të medjave audiovizive dhe së shpejti do të ketë një ndërhyrje në kushtetutë sa i përket emërimeve në kushtetuese. Opozita ka akuzuar qeverinë për shtimin e kushteve që Parlamenti Evropian miratoi në lidhje me çeljen e negociatave. Në reagimin për media, Nendumon Spaho dhe Petrit Vasili kujtuan se edhe përmes vendimeve të Komisionit të Venecias u vërtetua palishmëria e qeverisjes dhe tentativës për të kapur sistemin e drejtësisë. Për opozitën, e premtja ishte dita kur qeveria mori 3 goditje të forta pas 2 vendimeve të Komisionit Venecias për ligjin antishpifje dhe emërimet në gjykatën kushtetuese, si dhe vendimin e Parlamentit Evropian për të miratuar 15 kushtet për Shqipërinë për paraqitjes së negociatave. Opinionet e fundit Komisionit Venecias për gjykatën kushtetuese dhe për ligjin e censurës medias provuan se 15 kushtet e integrimit nuk janë për Shqipërinë, por për Edi Ramën. Ligji i censurës është vepër e tij. Bllokimi i gjykatës kushtetuese është gjithashtu vepër e tij me qëllim kapjen e saj. Venecia i dha shumë të drejtë presidentit të Republikës që ai pezulloi procesin për të krijuar një proces të drejtë, të ekuilibruar, proporcional të zgjedhjes anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Për nënkryetarin e Partisë Demokratike Edmond Spao dhe nënkryetarin e LSI-s Petrit Vasili, qeveria ka përgjegjësinë kryesore për kushtet e shtuara për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian. Vendimi i Parlamentit Evropian për 15 kushtet përpara nisjes negociatave provoi se me Edi Ramën shqiptarët vetëm u mbasin kohë të çmuar. Kushtet për hapjen e negociatave vetëm sa shtohen nga viti në vit. Pra kanë votuar 76% për të shtuar Shqipërinë nga qeverisja e Edi Ramës edhe këtyre suflerëve të paguar mirë, të cilët vënë në diskutim 15 kushtet. Partia Demokratike pritet të nisë javën e ardhshme për zgjedhjen nga baza të kandidatëve për deputet. Gjatë takimeve të fundit në qytete të ndryshme të vendit, Kreu Demokrat ka qenë i shoqëruar nga ish deputet apo figura të tjera që do të synojnë të testohen nga antarësia. Në një intervistë për abcnews, Edi Paloka tha se pikërisht ky proces zgjedhje nga baza janë listat e hapura. Pas 7 viteve të gjata në opozit, Partia Demokratike, forca më e madhe opozitare në vend, përgatitet të nisë procesin e saj më të rëndësishëm për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet. Kandidat të cilët sipas opozitës do të ofrojnë alternativën e besueshme për shqiptarët për të siguruar rotacionin politik. Burime për abcnews bëjnë të ditur se udhëzimi që do t'i kërkojë antarësisë së Partisë Demokratike të zgjedhë përmes parimit një antar një vot
kandidatët për deputet për parlamentin e ardhshëm është gati dhe po konsultohet me partia aleate jashtë vendit që zhvillojnë këtë proces në vendet e tyre. Por pavarësisht se ja ka lënë antarësisë përgjegjësinë e propozimeve dhe vendimarrjes, javët e fundit në takimet që ka zhvilluar me qytetar, biznese dhe fermer, vetë kreu i demokratëve Basha ka qenë i shoqëruar nga disa prej ish-deputetëve të tij që pritet i nënshtrohen testit të antarësisë në muajt në vazhdim. Në takimet e zhvilluara në Tiranë, Basha është shfaqur në krah të ish-deputetëve Halim Kosova, Jurida Tabaku, Gert Bogdani, Grida Duma e Klevis Balliu. Në Vlorë, Kryedemokrati u shfaq në krah të ish-kandidatit për kryetar bashkie Genzde Romemaj, ndërsa në Elbasan, në krah të ish-deputetëve Luciano Boçi e Endri Hasa. Takimet në rrethe do të vijojnë edhe në ditët e ardhshme. Procesi për zgjedhjes së kandidaturave pritet të nisë nga kjo e hënë dhe do të zgjasë deri në 15 shtator. Për nënkryetarin e Partisë Demokratike Edi Paloka, formula zgjedhur nga demokratët i jep zgjidhje dhe një prej kërkesave më të mëdha të ditëve të fundit që lidhet me listat e hapura. Sistemi ynë me preliminare synon, edhe njëherë them pikërisht që t'ju japi mundësi antarëve të Partisë Demokratike, demokratëve, të zgjedhin ata, se këtë duan që t'i përfaqësoj qoftë në parlamentin e ardhshëm, qoftë në pushtetin lokal. Mendoj edhe njëherë që kjo i jep zgjidhje dhe kësaj, ose është një zgjidhje për mua e vetëm, në fakt, për problemin që është krijuar me këto debatet mbi listat e hapura, sistemin e tjera tjera. Për të shlyer gabimet të së shkuarës, por edhe për t'u përmbajtur një premtimi që vetë Lulzim Basha deklaroi në vitin 2017 se do të ishte hera e fundit kur ai do të hartonte listat për deputet, Partia Demokratike pritet që në vjeshtën e këtij viti të ketë gati listat për deputet me të cilat do t'i kërkojë votën shqiptarëve në zgjedhjet parlamentare. I dyshuari kryesor si autori i vrasjes së hekurar mbilës një javë më parë në Tiranë ka refuzuar të jap shpjegime para grupit hetimor. Viktor Marku u vu në pranga në Malë të Zi dhe ju dorëzua më pas autoriteteve shqiptare. Policia dhe Prokuroria e Tiranës nuk kanë mundur të sigurojnë dëshminë e Viktor Markut, të dyshuarit kryesor për ekzekutimin e hekurar mbilës. Gjatë marrjes në pyetje pas dorëzimit nga autoritetet malazeze që e vunë në pranga, Marku nuk ka pranuar të flasë. Ai ka refuzuar të jap deklarime përpara grupit të hetimit. Pavarësisht këmbguljes së hetuesve disa herë për ta marrë në pyetje, ai ka heshtur. Gjithashtu autoritetet kanë shpallur në kërkim edhe një tjetër person për atentatin ndaj billës. Ai dyshohet të ketë pasur rolin e shoferit që ka larguar nga vendngjarja Viktor Markun e më pas ka djegur makinën në Pezë për t'u larguar me një tjetër automjet. Marku arrestua parëmbrëm në Podgoricë, në Malë të Zi, në tentativë për t'i shpëtuar policisë. Ndërsa në Tiranë, për vrasjen e hekurar mbilës më 11 Qershor, tek zona e njohur si Komuna e Parisit, është vënë në pranga nipi i prel Markut, Sebastian Mali. 22 vjeçari ka mohuar kategorikisht të ketë lidhje me atentatin, duke u shprehur para bluve të kryeqytetit se ka qenë në atë zonë për të takuar një vajzë. Ndërsa policia pretendon se ai është filmuar nga kamerat e sigurisë disa metra larg vendit të ngjarjes. Sebastian Mali dhe daja e tij Viktor Marku pritet të përballen me gjykatën të dielën për caktimin e masës së sigurisë. Burime nga organi i akuzës kanë bërë me dije për abcnews se do të kërkohet vlerësimi i ligjshëm i arrestit në flagrancë dhe masa e sigurisë arrest në burg. Imi rikthyer në studion e lajmeve për të vijuar me të tjera zhvillime të përgatitura për këtë edicion informativ. E pakënaqur me vlerën e mbledhur nga gjoba gjatë periudhës së pandemisë, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit ka bërë për ujë të ftohtë 12 krerët e policisë vendore. Përmes një shkrese uniformave blu tërhiqet vëmendje për numrin e ulët të ndëshkimeve ndaj qytetarëve dhe bizneseve që kanë thyer rregullat e pandemisë, si edhe vlerën e ulët të gjobave të mbledhura. Policia e Shtetit thotë se do të marrë masa deri në ndëshkimin e të gjithë policëve që nuk zbatojnë ligjin. Policia e Shtetit është e pakënaqur nga vlera e gjobave që ka argëtuar gjatë periudhës së pandemisë, vetëm 140.000 lekë. Në një shkresë zyrtare që mban firmën e numrit 2 të këtij institucioni, Aida Hajnaj, u tërhiqet vëmendja 12 drejtorive të policisë vendore se kanë ulur kontrollet dhe kanë paksuar gjobat,
ndaj qytetarëve e bizneseve që kanë thyer rregullat e pandemisë. Dokumenti mban datën 17 qershor dhe i referohet periudhës nga 18 prilli deri më 9 qershor. Nga Departamenti për Sigurinë Publike në Policinë e Shtetit është konstatuar se në një periudhë kohore prej gati 2 mujore të pandemisë janë vendosur 6.133 gjoba dhe për vetëm 14 prej tyre është arktuar vlera e masës administrative, pasi pjesa tjetër ka marrë formë të prerë. Për këtë situatë u është tërhequr vëmendja dhe kërkohet të fillojë ecuria disiplinore për të gjithë kupolën e drejtuesve të policive vendore dhe personave përgjegjës. Policia e Shtetit shkon më tej, duke kërkuar edhe masa ndëshkimore për të gjithë uniformat blu që shkelin ligjin, nëse nuk veprojnë për zbatimin e masave anti-Covid. Brenda datës 30 qershor, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit kërkon që të vihet në dijeni për praktikat e ecurisë disiplinore. Me pezullimin prej 3 muajsh të transportit publik në Elbasan, hajdutët kanë përfituar për të dëmtuar dhe vjedhur pjesë të hekurta të shinave të trenave. Tu udhëtosh me tren në kohët e sotme është një sforco e madhe. Ata janë të amortizuar, por disa prej tyre pas pandemisë vështirë se do të vijë në punë. Që prej muajit mars transporti publik është pezulluar dhe në këtë periudhë kanë përfituar vetëm hajdutët. Stacioni e kurudhor në qytetin e Elbasanit në qendër të tij ka 9 linja, nga të cilat numri 7 dhe 9 janë të shkatërruara dhe shinat janë grabitur nga ana e personave ende të paidentifikuar. Për këto vjedhje nuk ka asnjë procedim penal të bërë nga ana e zyrtarëve të hekurudhës. Ato mund të jenë shitur për skrap. Veç vjedhjeve disa vandal kanë dëmtuar dhe vagonët e trenit. Ky është treni që në fakt do të nisë të funksionojë prej datës 1 korrik, i cili është ndalur për shkak të pandemisë. Gjatë kësaj kohe, vagonat e tij, me sa duket, janë dëmtuar, ku shikojnë qartë xhamat e thyer. Në një tjetër pjesë të hekurudhës, në afërsi të zonës të Krastës, mungojnë jo vetëm pllakat e çelikta që fiksojnë shinat, por dhe pjesë të shinave të trenit. Dëme konstatuam dhe në segmentin e linjës hekurudhore Elbasan-Pogradec. Ky është segmenti hekurudhor që lidhte dikur qytetin e Elbasanit me atë të Pogradecit. Aktualisht ndodhen në fshatin Zibrak, në tunelin prej 585 metrash që të çon për në qytetin e Pogradecit. I gjithë ky segment hekurudhor është degraduar dhe është lënë në harres nga ana e strukturave shtetërore, të cilat e kanë lënë atë në mëshirë të fatit, ku persona ende të paidentifikuar kanë marrë pllakat të cilat shërbejnë për të fiksuar shinat mbi të cilat dikur kalonte treni i linjës Elbasan-Pogradec. Gjithashtu gjatë vëzhgimit, hasëm dhe një masiv me çakull. Pas u interesuam, mësuam se këta gur kanë më shumë se një vit që janë depozituar në këtë stacion hekurudhor, me qëllim kryerjen e punimeve, por deri më tani ato nuk kanë filluar, ndërsa zyrtarët nuk pranuan që të flasin, si për vjedhjet ashtu edhe për investimet. Një nga pikat më të bukura në Milot është ajo e Skurajt, por edhe pse është pjesë e programit të qeverisë që në fshatrat, ende nuk ka asnjë investim për të thithur turist. Fshati Skuraj në Milot është pozicionuar mes 2 vargmaleve, ati në lindje me emrin Skënderbej dhe në perëndim me emrin Krujdajt. Në verilindje fshatin e përshkon lumi mat, që shquhet për ngjyrën e veçantë dhe për ujin e pastër. Ndër 100 fshata turistik të vendit tonë është zona turistike e Skurajt. Është një zonë e preferuar jo vetëm nga turistët vendas, por edhe ata të huaj. Por nisja e investimeve është ende në letër. Nisim udhëtimin tonë duke kaluar në urën që banorët e kanë emërtuar pasarel, për shkak dhe të gjatësisë të saj. Ajo ju shërben banorëve për të kaluar nga njëra anë tjetrën. U takuam dhe me një grup nga Tirana që po shijonin ajrin, gjelbërimin dhe ijet e pemëve. Një prej tyre shumë besnik e viziton rregullisht këtë fshat. Kam mbi 20 vjet që kam preferuar këtë zonë këtej. Po pëlqen relievi, klima. Ka restorante të mira këtej, gatojnë mirë. Tikimen çik në ajo lodhja e Tiranës. Kemi kaq kohë që kemi dalë.
të paktat investime janë bërë nga banorët që kanë ngritur disa lokale, në to gjen produkte bio. Këtu janë prodhime që gatuan janë të zonës. Jo vetëm mishrat, por edhe perimet dhe zarzavatet, të cilët u shërben klienteve që vinë nga gjitha zonat e Shqipërisë. Një sipërmarrës tregon se vitet e fundit, ky vend është bërë më i njohur dhe ka më tepër turist. Kryesisht përdorim mishin e kecit fërlik ose hell, siç i thonë. Kecat merren këtu në fshat, në Skuraj, Gallat. Këto vitet e fundit ka gjithnjë në rritje. Ka pas klienta më shumë edhe turista, vinë nga zonat e Tiranës, Mirdita, Lezhë, ka edhe nga jugu, po vinë Kosova shumë. Jemi drejt investimeve, presim zhvillohemi përsëri më tepër. Buka grurit që e gatojmë vetë në furrë në druve. Kjo është buka mistrit, këtu është djathi dhis. Këtu janë byrek që i përgatisim me perime, me gjizë, specialiteti i lokalit vetë. Kemi qumshtin e dhis, që është pjesë e zonës. Do më thënë, kemi turshit që janë bë me vetë. Me pak fjalë, reklama është vetë produkti. Banorët në këtë periudhë fitojnë dhe ca para, lek brozi sa po shiti disa produkte në këtë restorant. Produktet në këtë zonë gjithmonë çdo produkt është autokton është tradicional. Jo me hormone. Zona është e varfër, ekonomikisht është e varfër. Njerëzit punojnë me bagti, me pak tokë që kanë, me blegtori, me bujqësi, po thuj se jena vetë punësum për të mbijetu me hangër bukë. Asi gjë më tepër nuk mund të bëjmë me këtë tarra. Është një pikë turistike, ja vlen për të qenë pikë turistike, por do shumë investime, do shumë forcë buxhet, do dhe vullnet. Ndërsa i shkrye plaku i fshatit ngre një tjetër shqetësim, bregu i lumit po shkatërohet për shkak të marrjes pa kriter të gurve. Atë e prekan preshin mashin duke prekur lumin. Lumi ka qenë një vend shumë i bukur. Këtu në kohën e sistemit të mërhujz, ishte një vend i pa prekun. Vetëm pyllën që ka pas lumi matit këtu, zona Skure, Fershkopet, fshati jonë, që njifet ka vite si pikë turistike, këtu ka qenë një vend shumë i bukur. Tani nga inertet që kanë morë, që e kanë dëmtu, këtu e kanë presh bregun e lumit. Teksa udhëtimit po i vjen fundi, i shkrye plaku bën dhe një apel për dikasteret përgjegjëse. Me pas pak do shteti, me paguajt, me investu shteti këtu edhe zhvillohen më tepër. Kinoteatri i Sarandës ngjan me një gërma dhe ambientet e brendshme janë totalisht amortizuara, muret plot lagështi, xhamat dhe stolat janë thyer. Një prej aktorëve të estradës kujton se nuk investohet për të paktën 20 vjetësh, ndërsa bashkia hesht. Këto pamje që do të rondisin i përkasin ambienteve të brendshme të një institucioni që duhet ishte model, pasi misioni i tij është të përcjellë kulturë dhe art. Kjo është gjendja e mjerueshme e kinoteatrit të qytetit të Sarandës. Këtu prej 20 vitesh nuk ka pasur asnjë investim. Stola dhe xhama të thyer, kolona të plasaritura, mure plot lagështi, garderoba e vjetëruar, që prej vitit 1997 kinoteatri vetëm degradon. Më shumë i ngjan një depoje të braktisur se një vatre arti. Prej pandemisë shfaqjet janë pezulluar, artistët e pakët nuk guxojnë të flasin, pasi tremben heqjes nga puna. Vetëm Aki Spao, aktori i estradës, sot në pension, flet me një gjuhë të ashpër dhe për këtë fajson pushtetin lokal, i cili në 2 dekada nuk ka kryer asnjë investim. Vitet e fundit madje i ndryshuan dhe emrin, duke i quajtur qendra kulturore. Shkatrimi i kinoteatrit të Sarandës ka filluar këtu 20 vjetë që kur kanë ardhur në pushtet drejtues të pushtetit vendor, të cilët nuk kanë treguar asnjë lloj kujdesi për teatrin, për estradën e Sarandës dhe nuk kanë bërë asnjë investim për të ardhmen e këtij institucioni. Sot quhet Qendra Kulturore e Sarandës. Aktori Spao sqaron se ky qytet vuan dhe për artist profesionist. Nuk ka estradë profesioniste, nuk ka orkestër frymore, nuk ka orkestër të estradës. Organika e
e këtij institucioni është aq qesharake sa që ngelesh i gozhduar në vend. Me keqja është këtu, që nuk po del brezi i ri i aktorëve, i muzikantëve. Tu në Sarand ka forca të tilla që janë të interesuar të mos ketë art Saranda. SPA gjithashtu tregon se arti në Sarand po degradon, pasi dhe ambientet të tjera artistike janë zaptuar dhe transformuar në shtëpi banimi dhe lokale. Ka filluar marrja e ambienteve të këna teatrit gjoja në emër të ndryshimit të destinacionit. U mor holli madh dhe sot është kthyer në një klub tregtie. U prish teatri kukullave që ishte aty pranë agjencisë dhe u kthye në shtëpi banimi, në Koshit dhe në lokal tregtie. U prish ajo që quhej Galeria Arteve dhe përsëri ju dha privatit, i cili e bëri dyqan dhe lokal. Kohë dhe fundit. Të gjitha gabinat e kinoteatrit janë dhënë klubit sportiv, gjë që s'ka lidhje fare me artin. Kërkuam reagim për ndonjë investim të mundshëm në kinoteatr, por zyrtarët e Bashkisë Sarand nuk pranojnë të përgjigjen.